Mirë, le të hapim fjalën e Perëndisë sot tek Romakëve kapitulli 10, pra siç e dini ne jemi në këtë letër. Romakëve kapitulli 10, do lexojmë vargjet 14 deri në 21. Si do thrasin pra atë të cilët nuk i besuan. Dhe si do të besojnë tek ai për cilin nuk kanë dëgjuar. Dhe si do të dëgjojnë pa predikues. Dhe si do të predikojnë pa qenë dërguar. Siç është shkruar, sa të bukura janë këmbët e atyre që shpallin ungjillin e paqes, që shpallin ungjillin e mirës. Por jo të gjithë ju bindën ungjillit, sepse Isaia thotë: Zot, kush i besoi predikimit ton? Besimi pra vjen nga dëgjimi, dhe dëgjimi vjen nga fjala e Perëndisë. Por unë them, mos nuk dëgjuan, madje zëri i tyre mori bardheun dhe fjalët e tyre shkuan deri në skajet e tokës. Por unë them, mos nuk e kuptoi Izraeli? Ungjillin në fjalë tjera. Mojsiu tha i pari: unë do t'ju shtije në xhelozi me një kom që s'është kom, do t'ju bëj të zemroheni me një kom të pamend. Dhe Isaia guxon të thotë: unë u gjeta nga ata që nuk më kërkonin, unë ju shfaqa atyre që nuk pyesnin për mua, por lidhur me Izraelin thotë: gjithë ditën i shtriva duart e mia drejt një populli të pabindur dhe kundërthënës. Herën e kaluar, në fakt, ne kemi parë vargjet 9 deri në 13 të kapitullit 10, dhe kemi parë që çdo njeri mund të shpëtohet, pra mund të bëhet i drejtë përpara Perëndisë me anë të besimit në gjithë zemër në Jezu Krishtin si Zotin dhe shpëtimtarin e tij personal të ringjallur. Pra çfarë kemi mësuar në thelb? Ne kemi mësuar që ne nuk shpëtohemi, askush nuk mund shpëtohet as nga veprat e tyre, as nga që jemi njerëz të mirë apo që jemi njerëz të drejtë, sepse nuk ka as edhe një. Shpëtimi nuk është thjesht për më të mirët apo më të bindur. Shpëtimi është me anë të Firit, është për çdo, për çdo njeriu. Pra nuk është në bazë të meritës, por është krejtësisht shpëtimi i ofruar falas nga hiri i Perëndisë që ai jepet përmes mesazhit ose përmes lajmit të mirë për çdo lloj mëkatari. Nuk ka rëndësi se sa i madh është mëkati, nuk ka rëndësi se sa shumë ka mëkatuar një person, hiri i Perëndisë mund të shpëtojë çdo. A nuk është e mrekullueshme? A nuk është e mrekullueshme që hiri i Perëndisë mund ta arrijë të gjithë njerëzit? Mund të shpëtojë çdo. I gjithë shpëtimi, pra shpëtues, është i varur në thelbin e vet në ungjillin. Çfarë ka ungjilli? Ungjilli është kush është Jezu Krishti dhe çfarë ka bërë Jezu Krishti për ne. Pra, çfarë duhet të kuptojmë është që Perëndia në Jezu Krishtin e birin e tij të dashur tashmë ka bërë çdo gjë për ne dhe ka bërë çdo gjë për ne për të na shpëtuar. Dhe si dhim tek Romakëve 10:13, apostulli Paul duke cituar nga dhjetë e vjetë, çfarë thotë? Kushdo thotë që thret në emrin e Zotit do të shpëtohet. E gjitha që njeri duhet të bëjë që të shpëtohet është duhet të thrasë në emrin e Zotit Jezu Krisht dhe do të shpëtohet. Por, pyetja më e njerëzshme që lind është kjo: si e thrasin njerëzit në emër të Krishtit, në emër të Zotit? Si besojnë njerëzit me gjithë zemër në Jezu Krishtin si Zotin dhe shpëtimtarin e tyre të ringjallur? Si besuat ju dhe si e thirret ju në emër të Zotit Jezu Krisht? A keni thirrur ju në emër të Jezu Krishtit: Zoti Jezus më shpëto? Ose për ndryshe humbas? Një pyetje tjetër e rëndësishme është: a janë të krishterë ata që vijnë nga një familje krishtere? Ose më saktë, a ka të krishterë që thonë që kanë lindur të krishterë? Pastaj dikush mund thotë, si të ungjillizojnë? Pra si të thrasin njerëzit në besim, që ata thrasin në emër të Zotit Jezu Krisht? Pra cilët janë etapat e ungjillizimit? Pra si duhet të ungjillizojnë? Ju mbase e ungjillizoni, por e keni pyetur veten tuaj se cila është mënyra që na paraqet Bibla si ne duhet të ungjillizojmë. Ose pastaj një pyetje e rëndësishme është: pse shumë njerëz nuk besojnë ungjillin, ndërkohë që ne predikojmë ungjillin? Le të shikojmë së bashku
mesazhin që kemi për sot nga fjala e Perëndisë është që ne si bijtë e Perëndisë, si njerëzit dhe kemi privilegjin dhe përgjegjësinë nga Perëndia dhe jemi dërguar prej Tij, çfarë të bëjmë? Pra jemi shpëtuar dhe na ka dhënë privilegjin dhe përgjegjësinë dërguar prej Tij që të shpallim lajmin e mirë të shpëtimit të gjithë njerëzve pavarësisht se ata mund të mos besojnë në kryeneçësinë e zemrave të tyre. A në thelb ne jemi thirrur të shpallim ungjillin apo jo? Po si? Si ndihmojnë njerëzit të thrasin në emër të Jezu Krishtit? Le të shikojmë dy të vërteta kryesore të ungjillizimit. Le të marrim të vërtetën e parë kryesore që gjejmë në vargjet 14 deri në 15 që besimi vjen nga të dëgjuarit e fjalës Perëndisë, pra ndaj Perëndia çfarë ka bërë? Nëse besimi vjen nga të dëgjuarit nga fjala e Perëndisë, çfarë ka bërë Perëndia? Perëndia na ka dërguar ne të predikojmë ungjillin njerëzve. Kjo është çfarë mësojmë në vargjet 14 deri në 15. Le të shikojmë tani në këto vargje, vargjet 14 deri në 15, katër pyetje kryesore që përbëjnë katër etapat kryesore, thelbësore të ungjillit, që në fakt duhet na shërbejnë neve si një diagnostikim ose si një hetim, si ne ungjillizojmë. Pra pyetje diagnostikuese që bën apostulli Paul në vargjet 14 deri në 15. Pra dhe le të kapim thelbin e lidhjes në vargjet që shkojmë më përpara. Vargjet 15, 5 deri në 13. Çfarë ka thënë apostulli Paul deri tani? Krishti, shpëtimi është i arritshëm lehtësisht dhe i arritshëm lehtësisht për të gjithë njerëzit. Pra kuptojmë qartë edhe një herë, Jezu Krishti është i arritshëm lehtësisht fare. Apostulli Paul thotë, sa larg është shpëtimi nga ju? Do të shkojmë në qiell thotë që shpëtohemi, apo do të shkojmë në fund të detit për të gjetur Krishtin? Jo, besimi shpëtues thotë është në gojën tënde, thotë dhe është në zemrën tënde. A ka më larg, a ka më afër se sa kaq? Si mendoj? Është në gojën tënde thotë dhe është në zemrën tënde. Pra Krishti është lehtësisht i arritshëm, por thotë gjithashtu lehtësisht i arritshëm për të gjithë njerëzit. Pra nuk ka as edhe një person që nuk mund të shpëtojë, pra që nuk mund të shpëtonte hiri i Perëndisë. Pra Krishti është i arritshëm për të gjithë dhe këtë e bën shpëtimin e Biblës të mrekullueshëm. Shpëtimi i feve të tjera, që gjithë fetë pretendojnë shpëtimin që ra fjala. Por asnjëra prej tyre nuk shpëton. Por fe, çfarë thon? Fe thon që shpëtimi është vetëm për njerëzit e mirë, ata që arrin një rekord caktuar dhe Perëndia duke parë veprat e tyre mirë i pranon. Bibla thotë jo. Shpëtimi në Jezu Krishtin është krejtësisht i arritur për gjithë njerëzit, sepse shpëtimi është tërësisht falas në atë hiri të Perëndisë. A nuk është e mrekullueshme? Mirë, edhe njerëzit e refuzojnë. E maniqme që refuzojnë një dhuratë kaq të madhe. Por vinë re vargjet thash 5:13 në vargun 13 në mënyrë të veçantë, apostulli Paul ka thënë që në mënyrë që një person të shpëtohet, pra gjithçka që duhet të bëjë një person të shpëtohet, duhet të thras në emrin e Zotit Jezu Krisht. Zoti Jezus më shpëto, mëkatarin si unë, dhe ai do të shpëtohet. Tani, vinë re pyetjet që bën një herë apostulli Paul, fillon me vargun 14. Pra pyetja gjëja e parë që ne duhet të kuptojmë në etapat e ungjillizimit cila është e para, që njerëzit të thrasin për shpëtim, pra thrasin në emër të Krishtit, ata duhet besojnë në zemrat e tyre të vërtetën për Krishtin. Pra vini re çfarë thotë apostulli Paul. Si do thrasin për atë të cilin nuk i besuan. Që njerëzit të thrasin Jezusin duhet besojnë tek ai. Por që të besojnë tek ai, çfarë? Apostulli Paul tashmë ne ka sqaruar në vargjet 9 deri në 10 që besimi shpëtues është një besim në të vërtetën kush është Krishti dhe në të vërtetën çfarë ka bërë Krishti. Kushdo thotë që rrëfen që Jezu Krishti është Zot dhe nështron jetën e tij si Zot dhe shpëtimtar i tij do të shpëtohet. Dhe më njëherë apostulli Paul bën pyetjen tjetër, që njerëzit të besojnë në zemrat e tyre të vërtetën për Krishtin, ata duhet të dëgjojnë të vërtetën për Krishtin. E thjesht apo jo? Pyetja më njëherë që bën apostulli Paul thotë, si do të besojnë tek ai për të cilën nuk kanë dëgjuar. Pra dhe një, që njerëzit të shpëtohen, çfarë duhet bëjnë? Duhet thrasin në emrin e
Krishtin, por që thrasin në emrin e Krishtit, çfarë duhet bëjnë? Duhet besojnë në zemrën e tyre në Krishtin. Por që besojnë në emrin në Jezu Krishtin, çfarë duhet bëjnë? Ata duhet dëgjojnë të vërtetën kush është Krishti dhe çfarë ka bërë Krishti, apo jo, shumë e thjeshtë. Pra mesazhi i Ungjillit në thelb është kush është Krishti dhe çfarë Krishti ka bërë për shpëtim. Por sigurisht që kur apostulli Paul thotë, tani dëgjojmë pak më vonë këtë pikë, që ata që dëgjojnë nuk e ka fjalë thjesht të dëgjojnë apo thjesht të njihen me faktet apo thjesht të pranojnë faktet e Ungjillit. Çfarë do thotë kjo? Kjo do thotë që besimi shpëtues nuk mund të vinë në mënyrë mistike. Pash një ëndër mbrëm. Pash Jezusin në ëndër. Nuk thotë një gjë të tillë apo jo. Apo diçka magjike. Nëse një person nuk ka dëgjuar dhe nuk ka kuptuar nga fjala e Zotit se kush është Jezu Krishti dhe çfarë Jezu Krishti ka bërë, ai nuk mund të jetë shpëtuar pavarësisht se çfarë ai thotë që është apo pavarësisht se çfarë ai beson se është. Pra besimi shpëtues si vjen? Besimi shpëtues vjen në përgjigje të kujt? Të dëgjimit apo të leximit, si doni, edhe leximi i dëgjimit, është të dëgjimit dhe të kuptuar të fjalës së të vërtetës kush është Krishti dhe çfarë Krishti ka bërë. Dëgjoj lajmin e mirë. Për shembull, më lejoni të them këtë tjetër. Thjesht sepse ne lexojmë Biblën, duhet të jap një zbatim këtu. Thjesht sepse ne lexojmë Biblën, nuk do thotë që ne po rritemi në besim. Leximi në vetvete nuk është diçka magjike. Nuk duhet të dëgjojmë ne duhet të dëgjojmë të vërtetën e fjalës së Perëndis, por ne nëse nuk e kuptojmë të vërtetën e fjalës së Perëndis, nuk ka asnjë vlerë për ne. Pra, dhe pastaj në lidhje me shpëtimin, nëse një person nuk e kupton që ai është mëkatar tërësisht i humbur, që ai nuk është një njeri i mirë, që ai nuk mund të shpëtojë vetveten me anë të përpjekjeve të tij për të qenë një njeri i mirë, pa kuptuar që vetëm Krishti mund ta shpëtojë dhe pa kuptuar se si ai mund të shpëtohet, nuk mund të shpëtohet. Pra nuk është thjesht dëgjoj, kam dëgjuar për Krishtin. Pra i krishterë i shpëtuar, i drejtë me anë besimit, i shfaqsuar me anë besimit është e mundur vetëm përmes njohjes së Krishtit, çfarë ai ka bërë dhe duke vendosur besimin tek ai. Pra asnjë person nuk mund besojë nëse nuk e ka kuptuar mesazhin e Ungjillit. Le të kalojmë një herë tek pyetja tjetër. E rëndësishme. Pra, që një njeri të shpëtohet, çfarë duhet bëjë? Duhet thras në emrin e Jezu Krishtit. Që thras në emrin e Krishtit, çfarë duhet bëjë? Duhet besojë në Krishtin. Por që besojë në Krishtin, çfarë duhet bëjë? Duhet të dëgjojë për Krishtin. Por që të dëgjojë për Krishtin, duhet ta dëgjojë nga dikush apo jo? Nuk thotë që duhet shohësh një ëndër, gjëra fjala. Por thotë që njerëzit të shpëtohen, duhet predikojnë Ungjillin, pra vini re. Dhe si do të dëgjojnë kur s'ka kush predikon? Që të shpëtohen njerëzit, pra duhet besojnë, dëgjojnë në vërtetën e gjitha në radhë, që tham. Tani, fjala që është përkthyer tani në shqip predikon nga greqishtja ka kuptimin e një fjale të njohur në shqip tellall. Predikuesi i Ungjillit është një tellall, që do një shpallje. Tani, pra mënyrë një tellall çfarë është? Një tellall është një gazetë e gjallë që çfarë bën? Flet në mes të sheshit, lajmëron njerëzit, njofton njerëzit për lajmet e ditës që ata duhet të kenë parasysh. Në atë kohë, në fakt tellallet ishin mjeti kryesor i transmetimit të lajmeve që u bën të ditur njerëzve. Kështu që fjala predikoj nuk i referohet çfarë ne quajmë predikimin e ditës së sotme. Pra njerëz që kanë për njerëz që shpallin lajmin njerëzve mbi të vërtetën. Në këtë rast është të vërteta kush është Krishti dhe çfarë ka bërë. Por le të kalojmë tek pyetja tjetër e rëndësishme. Pra, që shpëtohen duhet thrasin emrin e Krishtit, që të thrasin duhet besojnë, që të besojnë duhet çfarë? Duhet dëgjojnë për Krishtin, por që të dëgjojnë duhet çfarë? Dikush duhet predikojë, por që dikush duhet predikojë, dikush duhet ta dërgojë. Që dikush të predikojë Ungjillin, ai duhet të dërgohet të predikojë pa nga kush jemi dërguar. Jemi dërguar nga Perëndia. Dhe shikoni vargun 15. Tani, fjala në greqisht këtu thjesht për të ndihmuar është apostolo, që marrin apostull. Tani kur apostulli Paul përdor fjalën këtu dërguar, besoj se ka dy aspekte në mendje. Në fakt janë tre. Në fakt po të hym. Ka ardhur vetë Krishti që është bërë mish dhe që ka arritur shpëtimin dhe është e vërteta që ai na zbuloi në lidhje me shpëtimin dhe që realizoi shpëtimin, por apostulli Paul shkon më tutje. Janë apostujt e dërguar nga Krishti
dhe jemi ne që jemi të dërguar gjithashtu nga Krishti nëpërmes Kristit. Pra, apostulli Paul ka në mendje dy aspekte kur ne fjalën dërguar edhe një herë. Aspekti i parë është Krishti ka dërguar apostujt e tij që janë dëshmitarët okular, dëshmitarët autoritar të Krishtit, se kush ishte Krishti dhe çfarë Krishti ka bërë, dhe mesazhin e tyre ku e gjejmë? E gjejmë në Bibël apo jo? Pastaj, aspekti i dytë është se dyti besoj se të dërguar i referohet kujt? Referohet në mënyrën se si Krishti dërgon përmes Kristit, dërgon misionar, dërgon njerëz të ndryshëm, dërgon ungjilltar, na dërgon neve në të gjitha vendet, në të gjitha kohrat, si lajmëtar të fjalës apostolike. Apostolike, pra ne nuk predikojmë lajmin ton, por predikojmë lajmin që apostujt morën nga vetë Krishti. Perëndia na ka dërguar ne fakt në mesazhin e shpëtimit. Zoti mund të na dërgojë neve për te oqeaneve, mund na dërgojë neve tek podiumi, mund na dërgojë neve kudo. Perëndia na ka shpëtuar, me lejon të them që ne si shqiptar dhe na ka dërguar ku pari? Shqiptarët. Ne jemi njerëzit që Perëndia ka zgjedhur, ka shpëtuar dhe ka dërguar për të çuar ungjillin tek shqiptarët. Kjo është përgjegjësia që Perëndia na ka dhënë edhe privilegjin që na ka dhënë neve si njerëzit e tij si shqiptarë. Por vjen re, apostulli Paul pastaj në vargun 15 e keni edhe në ekran, citon nga Isaia 52:7. A doni dini vërtet këmbët më të bukura të cilët janë? Sipas apostullit Paul, sipas fjalës Perëndis, kush janë këmbët më të bukura? Ato që shpallin kur ne dëgjojmë për shembull që do të supozojmë, nuk është se supozojmë, por imagjinojmë kur ka lindur një nip, ka lindur një mbes, ka lindur një dikush edhe ai që lajmin në magnitimi, do të ka sjell një lajm kaq të mrekullueshëm. Ka nevojë të doravitet të përdorin një shprehje në shqip, apo jo? Dhe apostulli Paul thotë, sa të bukura janë këmbët e lajmtarit që sjell lajme të mira, që njofton paqen, që sjell lajme të bukura mbi gjëra të mira, që shpall lajmin, që shpall shpëtimin, që i thotë Sionit, Perëndia ju mbretëron. Tani, në kontekstin e këtyre vargje, apostulli Paul po citon fakt nga Isaia 52:7 dhe aty apostulli Paul është duke cituar në një kohë kur populli i Perëndis është thirrur në fakt në një eksod të dytë të dalë nga robëria babilonase dhe njofton ata që Zoti yt mbretëron. Gëzohu populli i Perëndis, por në këtë kontekst apostulli Paul e transferon këtë në lidhje me ungjillin dhe thotë, lajmtarit e ungjillit janë ata lajmtarë që shpallin paqe, thotë që me anë të Krishtit ne mund të kemi paqe me Perëndin. Romakëve 5:1 që kemi mësuar, që sjellin lajmin e të mira, lajmin e ungjillit të shpëtimit, pra shpëtimin që na ofron Perëndia dhe i thotë Sionit, Perëndia ju të mbretëron. Ata që shpallin lajmin e mirë, shpallin që Perëndia po mbretëron mbi njerëzit e tij përmes mbretit të vajosur të Perëndis, që është pasardhës i Davidit, Jezu Krishti, në miq. Kështu që, çfarë do thotë kjo? Si rrim, jo vetëm që është përgjegjësia jonë, jo vetëm që është privilegji ynë, që ne të shpallim ungjillin, por është një privilegj i madh të shpallim një lajm kaq të mrekullueshëm që Perëndia ka dhënë neve, lajmin e ungjillit. Është gjë më e mrekullueshme që ne mund të bëjmë. Është gjë më e rëndësishme që ne mund të imagjinoni që ne mund të bëjmë. Është gjëja më e çmuar, është gjëja më e dashur, gjëja më e bukur. Është lajmi i shërimit, është ilaçi i shpëtimit. Imagjinoni që një njeri është smur nga kanceri. Edhe ju keni ilaçin e shërimit të tij. Imagjinoni, ne kemi ilaçin e shërimit të kancerit të mëkatit që i çon njerëzit në ferr. Jezu Krishti është lajmi më i mirë që ne mund të shpallim. Ungjilli është lajmi i Perëndisë. Pra edhe një herë që me anë besimit në Jezu Krishtin si Zot dhe shpëtimtar i ringjallur për mëkatarët, me anë të cilit ata mund të bëhen të drejtë me Perëndin, mund të kenë paqe me Perëndin, mund të vajtohen me Perëndin, mund të bëhen njerëz të drejtë më një herë, sepse thrasin në emrin e Zotit dhe do të shpëtohen. Pra vjen re vargjet 14 deri në 15, çfarë na mësojnë këto vargje për ungjillizimin me qira fjala? Që njerëzit të besojnë është absolutisht e nevojshme çfarë? Që kisha duhet të predikojë ungjillin, vargjet 14 deri në 15. Pra duhet predikuar ungjillin, po kush do ta predikojë ungjillin me qira fjala? Krishti përmes kishës së tij na ka thirrur neve të jemi të gatshëm të predikojmë ungjillin e tij të gjithë njerëzve.
Ai na thret neve të bëhemi tellall të lajmit të mirë të tij kudo, të shpallim shpëtimin. Nëse ne nuk predikojmë ungjillin, kush do të predikojë atë? Pa shpëtuarit nuk e predikojnë dot apo jo, nuk e di. Nëse ne jemi të shpëtuar dhe jemi të krishterë, lajmi i mirë është mbi barrat tonë, mbi shpatullat tona, është barra jonë. Që Perëndia ka thënë, nëse ne nuk predikojmë ne ungjillin shqiptarëve, me qëra fjala, amerikanët do të predikojnë ungjillin e shqiptarëve? Jo, domethënë ata kanë dërguar lavdi Perëndisë që amerikanët kanë ardhur me misionarë të tjerë, por barra kryesore e predikimit të ungjillit për ne shqiptarët jemi ne shqiptarët. Dhe nëse ne nuk ka predikojmë ungjillin familjarëve tanë, të afërmëve tanë, komshive tanë, njerëzve me të cilët shkojmë në shkollë, njerëzve me të cilët punojmë, njerëzve me të cilët takojmë çdo ditë, kush do ta ndajë ata? Kush do ta ndajë ungjillin me ta? Pyetja që unë kam për sot për secilin prej nesh, a do të bindemi ne sot thirrjes Perëndisë? A do të bindeni ju sot thirrjes Perëndisë për të predikuar lajmin e mirë çdo njeriu që Perëndia ka dhënë në jetën tuaj? Ungjillizimi kërkon që ne të shpallim jo mendimet tona, por shpallim fjalën autoritare të Krishtit që na thon përmes kujt? Përmes apostujve që është shkruar në fjalën e Perëndisë. Pra shkurtimisht, në mënyrë që njerëzit të shpëtohen çfarë? Që ata duhet të thrasin emrin e Zotit, që të thrasin emrin e Zotit Jezu Krisht, duhet të besojnë në Zotin Jezu Krisht, që të besojnë në Zotin Jezu Krisht ata duhet të dëgjojnë, por që të dëgjojnë ata duhet të dëgjojnë nga dikush, të dëgjojnë ungjillin, dhe që të dëgjojnë nga dikush nga ungjillin duhet të dërguar dikush, edhe ata që janë dërguar jemi ne. Kujtoni 5 solat e reformimit, me që jemi në kohën e reformimit. Fjala autoritare e Perëndisë mëson që shpëtimi është vetëm nga hiri, vetëm nga besimi, vetëm nga Krishti, vetëm për lavdinë e Perëndisë. Pra kemi 4 etapa të ungjillit, pra që apostulli Pali thot nga në mënyrë pak mbrapsht, por nga vargu 15 thot lajmtarët i dërgojnë, predikojnë, dëgjojnë ungjillin, ata besojnë, ata thrasin dhe ata shpëtohen. Pra 4 pyetje diagnostikuese për secilin prej nesh. Të predikosh ungjillin është një gjë e mrekullueshme sepse ne sjellim lajmin edhe një herë më të madh dhe të mrekullueshëm. Me lejtoni të kujtoj historinë e një ungjilltari të njohur, John Harper, që ka lindur në Glasgow të Skocisë në vitin 1872. Ndërkohë që ai ishte pastor në kishën e tij në Londër, Harper u bë një ungjilltar i zjarrt dhe besnik. Në fakt ai ishte aq i zallshëm, në fakt kisha e tij u rrit shumë shpejt dhe në fakt Moody, nëse keni dëgjuar një ungjilltar tjetër i njohur, e ftoi atë disa herë në Amerikë, edhe disa herë, dhe në një nga udhëtimet që ai e ftoi, në fakt para se Harper të vdiste gruaja e tij, para shkurtoj pak historinë, ai kishte një fëmijë të vetëm, edhe fëmia e tij me emrin Nana, që ishte vetëm 6 vjeç. Çfarë ndodhi me këtë ungjilltar të njohur e dim nga 2 burime kryesore. Nga vajza e tij që ka vdekur në vitin 1986 në moshën 80, edhe ajo mban mend që një ditë krejt papritur u zgjua nga babai i saj dhe i tha çau më njëherë, i tha mes natës, i tha Ania po mbytet edhe futu në këtë barkën e shpëtimit bashkë me kushëririn tënd dhe unë do të hyp në anijen tjetër, në barkën tjetër. Ndërkohë që Harper po priste në fakt për anijen tjetër, pjesa e historisë në fakt është një histori e njohur. Shumë pak në fakt e dim na tregojnë për këtë histori nga vajza e tij apo nga kushëriri i tij, por anija për cilën bëhet fjalë është anija Titaniku. Dhe vetmja mënyrë se si ne e dim për se çfarë ndodhi me këtë ungjilltar është që një djalosh i ri në mes të një takimi lutjeje ngrihet dhe thot, kështu: "Unë jam, thot, i shpëtuari i fundit i John Harperit." Dhe ju më thoni si ka ndodhur. Edhe ai u shpjegon historinë. Në pak fjalë çfarë po ndodhi ishte që në atë kur po mbytej Titaniku, njerëzit kishin rënë në det, edhe Harper ishte ngjitur mbas një drase
edhe shkonte thot ky person vend më vend dhe u thoshte ai është shpëtuar, ai është shpëtuar, ai është shpëtuar dhe ndante ungjillin me njerëzit. Dhe ky person i ri që ne po flasim tani ai thot vjen tek mua dhe thot ai është shpëtuar. Jo thot, a ke besuar në Zotin Jezu Krisht? Ai thot jo. Thot dallga e mori thot edhe më një herë u kthye tek mua. Edhe thot përsëri më pyeti, tha a ke besuar në Zotin Jezu Krisht? Unë thash jo. Dhe në atë moment thot unë thirra në emrin e Jezu Krisht, dallin shpëtoi. Edhe thot unë jam i shpëtuar i fundit i John Harper. John Harper vdiq duke predikuar ungjillin. Ai nuk po kërkonte të shpëtonte veten e tij, po kërkonte të shpëtonte sa më shumë njerëz që nuk kishin mundësi tjetër shpëtimi nga flakët e ferrit. Tyre ai ishte në momentin e fundit. Jo e fundit që ai bëri në jetën e tij nuk ishte shpëtonte veten, po të shpëtonte sa më shumë njerëz. Predikosh ungjillin është gjë më e mrekullueshme. Kjo na çon te vërteta e dytë e ungjillimit. Ata që nuk besojnë për shkak të zemrës së tyre kryeneçe. Në lejoni të sqaroj që në kontekstin e vargjeve 16:21 apostulli Paul ka përgjegjësi për njerëzit, për gjithë njerëzit, fakt në përgjigjen e tyre ndaj ungjillit, por në mënyrë të veçantë në këto vargje ju referohet izraelitëve. Në vargjet 14 dhe 18 na jep parimet bazë të ungjillimit që ai tashmë ne ka thënë, etapat e ungjillimit, por duke pyetur për njerëzit apo për izraelitët nëse ndodhi kjo apo kjo. Dhe zbaton pra konkretisht për izraelitët, por që gjen zbatim edhe për neve. Na ndihmojnë neve të bëjmë pyetje të duhura kur ne ungjillizojmë. Le të shikojmë tani në fakt 3, besoj janë 3, besoj që apo 4 pyetje që më një herë apostulli Paul bën njëra pas tjetrës. Pyetja e parë që bën apostulli Paul për të na sqaruar pse njerëzit nuk i bindin ungjillit është kjo dhe që vlen për në fakt nuk është pyetje, është e vërteta që ai na thotë dhe pastaj donë bën pyetje 3 pyetje në vargjet 18, 19, 20 dhe vargu 21. Por le shikojmë të vërtetën që na thotë apostulli Paul së pari në vargjet 16 dhe 17. Të gjitha ata që nuk besojnë ungjillin çfarë nuk po bëjnë. Pra le të kuptojmë që nuk i bindën kujt, nuk i bindën Perëndis. Mesazhi i ungjillit është vërtet një mesazh i mrekullueshëm apo jo? Por jo të gjithë thotë apostulli Paul do t'i bindën ungjillit. Në kontekst në vargun 16, shikoni pak në mendje, i referohet izraelitëve që nuk i bindën mesazhit të ungjillit. Por jo të gjithë thotë janë bindur ungjillit. Pra dhe le të kuptojmë këtë që të mos pranosh ungjillin, pranosh lajmin e mirë, jo vetëm të hedhësh poshtë shpëtimin e Perëndis, por në fakt ti nuk po i bindesh Perëndis. Në mënyrë ironike, izraelitët kishin insistonin që ata mund të shpëtonin veten, që mund ta bënin veten të drejtë, duke ju bindur Perëndis dhe hodhën poshtë shpëtimin që Perëndia kishte siguruar me anë të birit të tij. Në fakt, ne kemi parë tek kapitulli 9, vargjet 29 deri në 30, apostulli tashmë ka aluduar, na ka thënë një farë mënyrë atje, që mohimi i planit të shpëtimit të Perëndis nga izraelitët nuk ishte në fakt ndonjë gjë e re. Në fakt, rreth 700 vjet para se të vinte Krishti, siç thot apostulli Paul në vargun 16 që është duke cituar në fakt nga Isaia 53:1 dhe ai thot, para Isaia thot, o Perëndi, kush i besoi predikimit ton? Dhe më një herë pas këtij citimi, pra në fakt që është vargu më sipër, pra më një herë nga citimi që ai ka bërë nga Isaia 52:7, sa bukur janë këmbët e atij që sill lajmin në mënyrë të mrekullueshme të shpëtimit, dhe më një herë tek Isaia 52, në fakt, nga vargu 13 edhe 53 komplet, vjen pikërisht kjo kënga e shërbëtorit, që është e njohur, në këtë pasazh apo Isaia parashef vuajtjet e Krishtit për neve para se të vinte Krishti. Por, dëgjoni pak më te Isaia 53, ndërsa Isaia po këndon këtë këngën e tij të njohur të shërbëtorit të Zotit që është Jezu Krishti, i cili përmbush thirrjen në fakt të Izraelit, që Izraelin kurrë nuk e përmbushi thirrjen e Perëndisë që Perëndia u kishte dhënë atyre si kom. Dhe është pikërisht Jezu Krishti që ai thotë që nga pamja e tij ishte aq i shpërftyruar sa nuk dallohej se kush ishte. Dhe pjesa më e madhe e tyre nuk besuan mesazhin e tij që ishte mesazhi i Perëndisë, sepse ishte i shpërftyruar, nuk ishte ashtu siç ata mendonin që duhet ishte Mesia. Dhe kështu që hodhën poshtë mesazhin edhe apostulli Paul duke cituar Isaia 53:1 thotë, Zot, kush i besoi predikimit ton? Tani,
Nuk e di e keni dëgjuar ishte një herë një violonist shumë i njohur, muzikant mbase ndër më të njohurit. E dini çfarë bëri ai një ditë? U vesh kështu me rroba krejt si zakonshme dhe doli në rrugë dhe po luante me violinën e tij ato pjesët e tij më të famshme, më të njohura që njerëzit paguanin nga $1.000 që të shkonin ta dëgjonin në teatr. Dakor? Dhe ja ku është ai në mes të rrugës, duke rënë atyre pjesëve më të njohura, më të famshme, dhe askush nuk e hedhte syt. Në një rastisht dhe dalloi që që ka filani. Edhe njëta gjë ndodhi në Izraelit. Perëndia erdhi vetë tek komi Izraelit. Erdhi si njëri. Ai erdhi të vetët, por të vetët nuk e pranuan. E hodhën poshtë. Hodhën pikërisht shpëtimin e tyre dhe hodhën poshtë Perëndinë e tyre, që ato mburrshin me ta. Mburrshin Perëndia ynë. Perëndia ynë si askush tjetër, që nuk është zbuluar askujt tjetër. Dhe hodhën poshtë. Çfarë mungonte Izraelitëve ishte besimi. Në fakt ata duhet kishin besuar, por në fakt apostulli Paul thotë nuk besuan. Në vargun 17, dëgjoni vazhdimisht, apostulli Paul thotë ndalon dhe bën një përmbledhje të gjithë këtyre gjërave që ka thënë deri tani. Besimi pra si vjen? Pra besimi që vjen në Krishtin vjen nga dëgjimi, dhe dëgjimi thotë vjen nga fjala e Perëndis Krishtit. Në fakt në përkthimin tonë shqipesh fjala e Perëndis që ndjek disa ndërshkrime që janë goxha të vonshme, ndërshkrimet më të hershme e kanë fjalën e Krishtit, por pak rëndësi ka fjala e Perëndis, fjala e Krishtit e njëjta gjë është. Pra, pyetja që shtrohet si besojnë njerëzit? Besimi thot apostulli Paul përsëri, vjen nga të dëgjuarit e dëgjuari thot vjen nga fjala e Krishtit. Besimi vjen nga dëgjimi i mesazhit të Ungjillit. Kush është Krishti? Çfarë ka bërë Krishti? Dhe në fakt mesazhi i Ungjillit është vetë Krishti. Mesazhi i Ungjillit është çfarë Krishti ka bërë. Ai është autoriteti i gjithë mesazhit, është thelbi i mesazhit. Vjen re që çfarë nuk thot apostulli Paul? Besimi nuk vjen nga tradita familjare, as nga lindja, por nga dëgjimi i fjalëve të Krishtit, dëgjimi i Ungjillit. Nëse një njeri nuk ka dëgjuar Ungjillin, nuk ka besuar thot në Krishtin me gjithë qenjen e tij, nuk është i shpëtuar. Pra besimi nuk vjen nga tradita familjare, nuk ka krishterë që kanë lindur krishterë. Sepse apostulli Paul thot besimi vjen nga të dëgjuarit, të dëgjosh për Krishtin dhe që të shpëtohesh. Çfarë mungonte edhe një herë izraelitëve çfarë është? Mungonte besimin e Krishtit si Zotin dhe shpëtimtarin e tyre. Nëse izraelitët kishin dëgjuar mesazhin e Ungjillit dhe kishin kuptuar në fakt mesazhin e Ungjillit, vetmja gjë që u mungonte atyre çfarë ishte? Besimi. Që Perëndia kishte dërguar birën e tij për të shpëtuar dhe ata hodhën poshtë. Çfarë na mëson kjo përpara se të kalojmë tek pyetja e parë? Vëllezër dhe motra, ne jemi lëndtarë të Ungjillit Krishtit dhe detyra jonë është çfarë bëjmë? Të shpallim Ungjillin me besimëri. Pastaj, përsëri, besimi vjen nga kush? Nga dëgjuarit nga fjala e Krishtit. Besoj se kjo është e qartë. Pastaj mesazhi i Ungjillit është thelbi, është Krishti, por me lejoni të ndalem në një zbatim të rëndësishëm. Ne si krishterë, a kemi nevojë të rritemi në besim? Edhe ju mund të shtroni pyetjen, si mund të rritemi në besim? Si rritemi ne në besim? Besimi thot vjen jo vetëm nga të dëgjuarit e fjalës së Perëndis, por nga kush vjen? Vjen nga të kuptuarit e fjalës së Perëndis. Pra ne në atë shkallë që ne vazhdojmë të lexojmë dhe të kuptojmë fjalën e Perëndis, në atë shkallë ne rritemi në besim. Pra sa më shumë lexojmë dhe kuptojmë fjalën e Perëndis, sa më i madh besimi ynë. Sa më pak e lexoni fjalën e Perëndis, sa më pak e lexoni fjalën e Perëndis, dhe më pak e kuptoni fjalën e Perëndis, më i vogël besimi juaj. Nëse unë ju pyes për shembull, si është besimi juaj, menjëherë do të pyes, a e lexoni fjalën e Perëndis? Dhe a kuptoni atë apo rriteni në të kuptuarin e saj? Nëse ju nuk jeni duke lexuar fjalën e Perëndis, patjetër që nuk e kuptoni fjalën e Perëndis, nuk jeni duke kuptuar fjalën e Perëndis, sigurisht që besimi juaj është i vogël. Jezusi tha, njeriu nuk jeton vetëm me bukë, por jeton nga çdo fjalë e Perëndis. Dhe Jezusi po thotë që aq që e rëndësishme sa është për ne, që të mos harrojmë të hamë mëngjes drek darkë, po aq që e rëndësishme duhet jetë për ne, madje më rëndësishme se të ngrënit ushqim fizik, është të ushqyeret me fjalën e Perëndis. Njeriu nuk rron vetëm me bukë, por nga çdo fjalë që del nga goja e Perëndis. Ne nuk mund të rritemi pa lexuar, pa kaluar kohë në fjalën e Perëndis dhe pa e kuptuar atë. Edhe një herë leximi nuk është magjik.
thjesht sepse ne lexojmë atë shpejt lexova fjalën e Perëndis dhe nuk kuptojmë asgjë që kemi lexuar. Ky s'quhet lexim, është humbje kohe në fakt. Shko merrem me një gjë tjetër. Të kuptuarit e fjalës së Perëndis. Bindja me fjalën e Perëndis në rrit. Besimi vjen nga fjala e Perëndis, nga fjala e shkruar që na dhon neve. Tani, në vargjet 18 dhe 21 apostulli Paul bën pyetjet nëse kur izraelitët nuk besuan, thot, apo kur njerëzit nuk besojnë, pyetja e parë që ai shtron, njerëzit nuk besojnë ungjillin, jo sepse nuk e kanë dëgjuar ungjillin, dhe shkruan në mendje. Por unë them, mos nuk dëgjuan, apostulli Paul na ka shpjeguar në fakt të gjitha etapat e ungjillësimit. Në vargun 16 ka përmbledhur se si shpëtohen njerëzit. Në vargun 17, në fakt 16 ka thënë që nuk i bindin ungjillin. Në vargun 17 ka përmbledhur se si besimi i shpëtues vjen, me dëgjimin nga fjala e Perëndisë. Dhe vjen në vargun 18 në mënyrë krejtësisht normale, bën një pyetje. Okej, këta nuk besojnë, po pse nuk besojnë? Por unë them, mos nuk dëgjuan, ai përgjigjet patjetër që e kanë dëgjuar mesazhin e Krishtit. Edhe në fakt ai citon nga Psalmi 19:4, dhe ky psalm vargu 4 i referohet mesazhit universal të gjithë krijimi, çdo ditë vërtet më të madhe në sjell një mesazh në çdo cep të botës që ka një Perëndi dhe që ka një krijues. Dhe apostulli Paul thot, ashtu si mesazhi i krijimit thot, ashtu si mesazhi i krijimit vërtet çdo ditë që ka një Perëndi dhe ka një krijues dhe ne duhet ta adhurojmë atë dhe duhet falenderojmë atë, ashtu thot edhe si thot pra fjalë për zëri i tyre morën bardhë dhe fjalët e tyre shkuan deri në skajet më të larta. Ashtu thot është përhapur ungjilli në skajet më të larta të botës së saj kohe. Pra ashtu thot si Perëndia thot që ka krijuar universin në një mënyrë të tillë thot që të gjithë njerëzit të dinë kudo në çdo cep të botës thot të dinë që ka një Perëndi, transmeton një mesazh për çdo njeri në botë, pra asnjë njeri nuk ka justifikim që nuk e di që ka një Perëndi, sepse gjithë krijimi flet. Ashtu në një të mënyrë Perëndia thot kujdeset që të shkojnë në çdo cep të botës duke dërguar misionarët e tij, njerëzit e tij, apostujt e tij për të çuar mesazhin e ungjillit. Dhe ai thot, nuk është kjo arsye pse izraelitët nuk kanë besuar. Pra kanë dëgjuar patjetër që kanë dëgjuar. Pastaj bën përsëri pyetjen e dytë. Njerëzit nuk besojnë ungjillin jo sepse nuk e kuptojnë ungjillin. Le të kalojmë pak shpejt këto për shkak të kohës. Edhe pyetja më e njëhershme natyrshme që ai bën përsëri, po unë them, mos nuk e kuptoi Izraeli mesazhin e ungjillit? Apo se pa në fakt jep dy citime nga teatri tjetër dhe dëshmon që arsyeja që izraelitët nuk besuan nuk ishte se nuk e kuptuan mesazhin e ungjillit. Dhe dëshmia e parë, teatri tjetër thotë që dëshmia vërtetohet nga dy dëshmitarë dhe apostulli Paul jep paktën dy dëshmitarë. I pari është vetë Mojsiu. Apostulli Paul po thotë që shpëtimi nuk është thjesht dëgjosh në mënyrë magjike, pra sepse besimi duhet reflektohet në të kuptuar dhe në të besuar. Dhe apostulli Paul po thotë në mënyrë kategorike që ata jo vetëm e dëgjuan ungjillin, por edhe e kuptuan ungjillin. Dhe në fakt ai citon ligjin e përtërirë 32:21 dhe Mojsiu tha i pari, thotë, po unë do t'ju shtij në xhelozi me një këmbë të së shparekon, do t'ju bëj të zemëroheni me një këmbë të madh. Dgjoni pak më ndër, sa interesant, sa në mënyrë të mrekullueshme që ndërthur Pali shkrimin përmes frymëzimit sigurisht. Ai ka cituar Mojsiun dhe u thotë izraelitëve. Izraelitët e kuptuan mesazhin, por kush ishin ata në fakt që ishin të pamend, që ishin të marr, që nuk e kuptuan mesazhin? Ishin kush? Jo hebrejt. Apostulli Paul në fakt ka cituar Mojsiun duke thënë që pikërisht këta ishin njerëzit e marr. Ata nuk e kuptonin mesazhin e ungjillit. Në fakt ata që në fakt nuk kishin asnjë lloj ideje për Perëndin dhe te ligji për të rirë 32 vargjet 19 dhe 21, ku në fakt citon apostulli Paul Mojsiun, Perëndia u thotë izraelitëve, pra thotë për izraelitët që në mosbesnikërinë e tyre ndaj Perëndis, ata kanë provokuar Perëndin dhe si edhim çfarë ka bërë Perëndia. Perëndia do të thotë do të bekoj një kom tjetër, një kom të marrë, thot, një kom thot që nuk është as kom fare, thot, një kom thot që nuk kupton, një kom thot që nuk është fare popullim, thot, dhe unë thot do t'ju bëj xhelos, thot, do t'i zemëroj juve, kështu që ju të vendosini të ktheheni dashuria e vërtetë që unë jam thot për ju. Dhe do të ishte sikur një grua të ndaj një burr të ndante gruan e tij, dhe kjo grua të njihej me një person tjetër dhe ky burr shikon që gruaja e tij e ndarë është e kënaqur, është e lumtur, është gëzuar dhe ka gëzon këtë njerëz dhe
në këtë mënyrë ai bëhet xheloz edhe do që të kthehet tek ai. Mojsiu thotë që Perëndia ka bërë pikërisht këtë gjë. Perëndia thotë bekoi jo hebrejt dhe hebrejt thotë që ishin të humbur, hebrejt thotë jo hebrejt që ishin të humbur, pa Perëndi, thotë pa kuptim, pa asnjë jo komullim. Ato thotë e kuptuan, ato shpëtuan dhe kjo futi thotë në xhelozi kombin tim, kombin e Izraelit. Pra, Izraelitët në fakt çfarë kishin? Izraelitët kishin gjithë premtimet e Perëndis, kishin gjithçka nga fjala e Perëndis që u sqaronte qartë mesazhin e Ungjillit. Në fakt, ata e dinin që kishin premtimet e Perëndis që jo hebrejt nuk i kishin. Në mënyrë të veçantë, ata e dinin që Perëndia është drejtësia e tyre. Nga Jeremia 23:5-6. Hebrejt nuk e kuptonin rrugët e Perëndis. Hebrejt i kuptonin, jo hebrejt ishin të marrë, por ishin pikërisht këta të marrë, këta të paditur, këta që ishin që Perëndia shpëtoi. Që Perëndia u dha të kuptuarin atyre. Izraelitët nuk besuan, jo sepse nuk kuptuan, thot, por sepse nuk donin të kuptonin. Tani pyetja që un kam për ju është kjo: pse njerëzit nuk e besojnë Ungjillin? Sepse ata nuk e dinë që ka një Perëndi. Patjetër çdo njeri në çdo cep të botës e di që ka një Perëndi. A është sepse nuk kanë dëgjuar Ungjillin? Jo. Pyetja që vazhdon ose citimi i dytë që jep apostulli Paul tek Isaia 65:11 thotë kështu, dhe Isaia me gëzim thotë: unë u gjeta nga ata që nuk më kërkonin, unë ju shfaqja atyre që nuk më pyesnin për mua, që nuk pyesnin për mua. Edhe këto në fakt janë vetë fjalët e Perëndisë. Dhe çfarë do thotë? Apostulli Paul po bën një pyetje në fakt që nuk është ka bërë, por është pyetje që është brenda tekstit. Mos është arsyeja që izraelitët nuk besuan është që ata nuk po kërkonin Perëndin, apo nuk po ishin të interesuar për Perëndin. Edhe apostulli Paul thotë jo. Apostulli thotë që Perëndia në hirin e tij të madh, ku t'ju shfaq? Ai thotë, ata njerëz që nuk po e kërkonin Perëndin, ata e gjetën. Ata njerëz që nuk po pyesnin për Perëndin, ato e gjetën. Atyre u shfaq Perëndia. Perëndia u hapi atyre të kuptuar. Pra, shikoni në hirin të madh të Perëndisë. Perëndia ju shfaqet atyre që as po e kërkojnë fare, Perëndia u shfaqet atyre që nuk pyesin për të, edhe thotë, nëse Perëndia thotë ju shfaq atyre thotë që nuk po e kërkonin, nëse Perëndia thotë ju shfaq atyre që nuk ishin interesuar për të, ai më tepër izraelitëve thotë, a nuk do të shfaqë izraelitëve? Dhe shikoni në vargu 21 në përmbledhje, ai thotë, "Ok, pse nuk besuan Ungjillin izraelitët? Sepse nuk e dëgjuan Ungjillin, sepse nuk e kuptuan Perëndin, sepse mos këta Perëndia i dënoi sepse nuk po e kërkonin Perëndin, nuk ishin interesuar për Perëndin." Jo, thotë ai, patjetër që Perëndia bekoi thotë jo hebrejt që as e kishin iden fare për Perëndin, as po kërkonin Perëndin, as po pyesnin për Perëndin. Perëndia shpëton njerëzit nga hirit e tij. Perëndia u zbuloi vetveten e tij, bekoi kombin e jo hebrejt. Po cila është arsyeja? Shikoni vargu 21. Cila është arsyeja? Perëndia thotë lidhur me Izraelin, thotë Perëndia thotë gjithë ditën i shtriva duart e mia, thot, drejt një populli që është çfarë? I pabindur dhe kundërshtues ose kundërthënës. Imagjinoni do? Perëndia thot në mënyrë të vazhdueshme i mbante duart ndaj tyre, ktheu një popullin. Jezusi madje kur para se ta kryqëzoni, Jeruzalem, Jeruzalem, thot sa kam dashur, thot si një pul, thot që i mbledh ato zogjkat e vet, sa kam dashur, thot që ti, thot të vije tek unë, thot, dhe të njihje mua, thot që unë jam më i bekuar, i shtrenjti, ai që të dua ty, që jam kujdesur për çdo gjë për ty. Dhe ata kryqëzuan pikërisht atë që ai kishte dashur dhe që e ishte kujdesur për ta. Dhe apostulli Paul thotë, kombi i marr, që se kishin fare iden për Perëndin, që nuk kishin kom. Nuk po kërkonin Perëndin, nuk po pyesnin për Perëndin. Ata e gjetën Perëndia, sepse Perëndia u zbuloi veten e tyre. Dhe fëmijë i re thotë, Perëndia thotë që në mënyrë të vazhdueshme i ka shtrirë duart e tij si një baba. Imagjinoni një baba apo një nën, një baba që shtrin dorën ndaj fëmijës së tij. Mirë i dashur, ktheu. Mirë i dashur, ktheu çdo ditë që si një fëmijë që i pabindur që është larguar nga shtëpia, që larguar nga prindrit, edhe babai çdo ditë shikon nga dera. Imagjinoni atë djalin plankrishës që në kohë që ai pendohet dhe kthehet, thotë babai, thotë me vrap, thotë
skarpoj edhe po nuk pyeti fare thot për turpin që ishte në mes të njerëzve, thot e ngriti atë rrobën thot lart dhe e priti thot këtë djalë të penduar thot dhe e përqafoi. Dhe Perëndia në mënyrë të vazhdueshme i shtriu duart ndaj këtij kombi. Dhe tha ktheu birin, ktheu popullin, ktheu tek mua. Dhe megjithatë ata e hodhën poshtë. Duart e dashurisë Perëndis. Dhe në fund Perëndia viq për ta në kryq. Dhe përsëri ata thanë, s'duam asgjë me këtë Perëndi. S'duam të kemi të bëjmë asgjë me ta. Ai s'mund të jetë Perëndia e ri. Perëndia ishte i durueshëm me ta. Perëndia ishte i tillë me ne. Pse? Pse edhe një herë? Apostulli i parë thotë, ata ishin një popull i pabindur ose qafor, që më themi në shqip dhe kundërthënës apo kundërshtar. Nuk donin ta dëgjonin zërin e Perëndis. Nuk donin të dëgjonin zërin e thirrjes së tij. Pse nuk shpëtohen njerëzit? Me qira fjalë, pse nuk u shpëtua Izraelit? Ai ishte sepse Perëndia nuk e kishte zgjedhur në asnjë lloj mënyre, kur mos qoftë. Perëndia i shtriu duart e tij në mënyrë të vazhdueshme ndaj tyre dhe ata hodhën poshtë Perëndin. Izraelitët dhe çdo njeri tjetër nuk ka asnjë justifikim. Asnjë njeri në botë nuk ka justifikim pse nuk beson në Jezu Krishtin si shpëtimtarin e Zotit e tij. Kemi parë etapat e ungjillizimit, si vjen njerëzit në besim. Kemi parë që Perëndia na ka thirrur neve që të predikojmë ungjillin dhe të lutemi për shpëtimin e njerëzve. Perëndia na ka thirrur neve dhe ne kemi privilegjin në fakt që predikojmë dhe të bëjmë qartë ungjillin shqiptarëve. Pavarësisht se çfarë ata bëjnë me ungjillin. Por pyetja e ime edhe një herë për juve është kjo. A do të bindemi në thirrjes së Zotit sot? A do të dëgjoni zërin e sot të tij apo do ta ngurtësojmë ne zërin ton ndaj tij dhe nuk do të bindemi atij? Zgjedhja është e juaja. Zgjedhja është e imja. A do të bindemi Perëndis për qenë lajmtar të këtij mesazhi kaq të rrëfujshëm? Ju ftoj në fakt të meditoni çfarë kemi mësuar në kapitullin 9 dhe 10 për Perëndin, për sovranitetin e tij, për përgjegjësinë tonë njerëzore, për njeriu, për shpëtimin, për Zotin Jezu Krishtin, për ungjillizimin dhe përpiqemi që këto gjëra mos jenë thjesht gjëra që ne i dimë, por gjëra që ne çdo ditë janë në mendjen tonë që ne përmes tyre çdo ditë rritemi përmes fjalës Perëndis, përmes të vërtetës së fjalës Perëndis. Mirë, le të mbyllim këtë kohë. Ju ftoj sot nëse ju akoma nuk keni dorëzuar jetën tuaj Jezu Krishtit, nëse Jezu Krishti akoma nuk është Zoti dhe shpëtimtari i jetës tuaj, ju ftoj që të dëgjoni zërin e tij sot. Mos ngurtësoni zemrën tuaj ndaj tij, dëgjoni zërin e tij të dashurisë së tij, mendoni dhe kthehuni tek ai. Thirrni në emrin e tij, dhe ai do t'ju shpëtojë. E tutje së mashkull. Vati dashur, ne t'japim ty gjithë adhurimin. Ti je i mirë dhe je gjithmonë i mirë. Ti je gjithmonë i drejtë dhe gjithmonë i drejtë. Ti ke bërë gjithçka Zot për ne mëkatarët. Falenderoj që Krishti është tërësisht i arritshëm, arrit shumë lehtësisht, arrit shumë nga të gjithë njerëzit. Falenderoj Zot që atëherë kur ne nuk po të kërkonim ty, atëherë nuk po të pyesnim për ty, atëherë kur ishim të marr njerëz pa mend që nuk dinim asgjë për ty, por unë nuk di asgjë për ty, Perëndi, as e kishte idenë se kush ishe. Ti na zbulove vetëm përmes Ungjillit dhe në shfaqje vetveten dhe sarin më të madh. Perëndi, falenderoj sepse ti je më mirë se vetë jeta. Ti je më mirë se çdo gjë Zot që ka kjo jetë, sepse ti je i mrekullueshëm mbi çdo gjë tjetër të mrekullueshme. Nuk ka gjë më të mrekullueshme se sa të njohësh ty. Nuk ka gjë më të mrekullueshme se sa të kesh bashkësi me ty. Nuk ka kënaqësi dhe nuk ka gëzim më të madh të njohësh ty, të bindesh ty, të shërbesh ty, të jetosh për ty. Çdo gjë tjetër Zot që ka të shë marr pa vlerë. Ndihmo Zot që ti me shërbitorët e tu, ndihmo Zot që të përhapim të lajm të mirë të mrekullueshëm tek njerëzit e humbur. Gjithë njerëzit të njohin që Jezu Krishti është i vetmi Zot dhe vetmi shpëtimtar. U bekoft emrin e lartësoft emrin në zemrat tona dhe në jetën tonë të vjetshme në emrin e Shmërit të Birit të dashur. Amen.